Sikur se lajmëruam, kemi tani në një komunikim të drejtë për drejtë, profesuesin e Partisë Demokratike në qytetin e Himarës, Kerdian Dhulje. Ju përshëndes, mirë se erdhët në emocional. Faleminderit. Zoti Dhulje, çfarë pritet të ndodhë sot në mbledhjen e Këshillit Bashkiak në Himar, që fillon rreth orës 16 apo jo? Pritet të ndodhë në fakt një procedurë qesharake. Prej një viti e kusur, Edi Rama po mban me dhunë diçka që e ka humbur me votë. Bashkinë e Himarës e ka fituar Partia Demokratike, e ka fituar koalicioni opozitar, për habin e gjithë botës vazhdo të drejtoj akoma Edi Rama. Do të thënë, nuk do gjeni dot një rast dytë në planetin tokë, ku e humb me votë, aty ku ka demokraci, po flasë, po ku nuk ka demokraci, s'ka fare votë, kështu që nuk e humbasin, as diktatorët nuk e humbasin. Aty ku është humbur me votë, ta drejtosh në mënyrë duke shpikur ca artifice ligjore. Sot do të jetë saga era, domethënë do të jetë pjesa qesharake e një sage të gjatë, e cila do vazhdojë sepse personi që do të komandohet sot në atë detyrë do të jetë më jetë shkurtër se sa kryetaria e cila u shkarkua me dorëheqje para dy ditësh. Po pse e thoni këtë? Së pari sepse është i kallëzuar në SPAK nga kontrolli i lartë i shtetit dhe nga Partia Demokratike. Për kë i keni fjalë konkretisht? Po. Për shtetasin Arçile Bollano është kallëzuar në SPAK për fondet, për abuzim e fondet publike. Kujdes, është kallëzuar në SPAK. Nga ana tjetër, do të kallëzohet në SPAK nga një banor i Himarës, të cilit ky personi ka vjedhur pronën. Pra, po qojnë në krye të bashkisë, veç të tjerash, një hajdut pronash. Po më falë, po gjithë kjo mesele, gjithë kjo zalamahi, për çfarë është bërë në vijën bregdetare? Për pronat. Dhe këta zgjedhin një hajdut pronash, dhe e qojnë në kryet bashkisë. Pra, Edi Rama nuk ndahet dot nga hajdutët. E ka praktikisht të pamundur, sepse i ka lidhje organike. Është pamundur të shkëputet prej tyre. Sigurisht që ai është i post që nuk ju takon, për shkak se eri theksoj e kanë humur me votë, dhe unë do të shkoj një barë, aktualisht jam duke shkuar aty, për t'i bërë thirrje të gjithë këshilltarëve, jo vetëm atyre të djathtë, që mos ta votojnë. Mos bëhen pjesë e një maskarade të turpshme kur zgjatet për më shumë se sa një vit. Po, ju... Duhet po. Verdikti... E përfundova të lutem. Duhet që verdikti i votës së 14 majit të shkoj në finale. Që do të thot, ai është një post i tjetër kujt. Është mandati i tjetër kujt. Nuk mundet dhe do të vi dita, dhe ma besoni, që banorët do shkoj të uzurpojnë bashkinë. Sepse në 14 maj e nderuar, unë kam shkuar, kam votuar në qendrën e votimit 4566 në Borsh. Kam votuar për të zhdukur Edi Ramën dhe Jorgo Goron nga bashkia e Himarës. Po mi mos, ndoshta unë mund të jemi i qmëndur. Po ndoshta u qmëndën 4000 banor tjerë. Po ja rastisë që 4000 të qmëndur janë shumicë dhe fituan. Pra, në demokraci vendos vota. Dhe për aq kohë sa ne kemi fituar me votë, tu përfundon diskutimi. Dhe sigurisht unë do t'i bëj thirrje të gjithë këshilltarëve të bashkisë Himar, pa dyshim atyre të djathtë, por jo vetëm, edhe atyre që janë të pavarur, sigurisht që këshilltarët e majt janë më të trysnuar në këtë histori, që të rrinë larg këtij turpi. Është një turp që nuk ndodh askund. Pastaj arsyet sepse ndodh patjetër duhet të diskutojmë. Arsyet sepse u shkarkua zonja Bala shkarkim me dorëheqje siç ndodh rëndom, është sepse zonja Bala së pari ka, me sa duket, ka refuzuar të firmos në letër të barë, si që firmos të pararë si saj, Jorgo Goroj, cili është në burg pikërisht për këtë arsye. Dhe së dyti, zonja Bala, po kjo është në çështje e brendshme e Partisë Socialiste dhe unë kam hequr dorë dhe nga lufta e brendshme në Partinë Demokratike, jo më të merre me hallet e të majtës. Sigurisht, zonja Bala ka pasur ambicet e veta dhe Edi Rama në këtë rast, duke u bashkuar me prefektin e Qarkut, Vangel Tavon, i cili do të jetë më pas kandidat për bashkinë e Himarës, dhe me mafjen e ndërtimit që rëndom ne i quajmë oligark, po në vim bregdetare quajmë thjesht mafja e ndërtimit, pra këtu nuk i ndanë as kushti. Po, zoti Dhuli, për të mos e lënë momentin që të kaloj, u that se Bala refuzoi që të firmosë disa dokumenta dhe kjo është një nga arsyet pse ajo u largua, do të arsye kryesore. Keni informacion për çfarë dokumentash bëhet fjalë konkretisht? Atëre, kjo i takon zonjës Bala ta bëj publike se për çfarë bëhet konkretisht. Se për çfarë bëhet fjalë konkretisht. Po nëse ju e dini, ndoshta ishte mirë që ta ndanim dhe me publikun, po. Atëre, ajo që unë di, që e din gjithë banorët, s'është e di vetëm unë. Unë jam një banor i përkohshëm i kësaj bashkie, po ata që cilët jetojnë këtu në gjithë periudhën e tyre, din më mirë sa unë. Ajo që ne dim të gjithë është që zoja Bala është shantazhuar në këtë detyrë nga Edi Rama dhe nga prefekti Qarkut. Në datën 6 maj, kur Edi Rama ishte në Himar, në
fillimin e fushatës tij elektorale, kur nisi të shpërndarte certifikatat, ju e keni ndjekur dhe keni transmetuar të gjithë aktivitetin e tij. Po. Ai nuk e kishte zonën Bala të ulur rreth tij. Pra kishte prefektin e qarkut, kishte drejtuesin politik Blendi Flosi, kishte drejtoreshën e përgjithshme të kadastrës, po jo kryetarin e bashkisë për të cilën bëri luftë për ta zgjedhur. Tale pyetja është, ju gjuhën e komunikimit e njëni më mirë sa unë. Se nuk e kishte në krah kryetarin e bashkisë? Për shkak se përplasjet ishin thelluar, që do të thotë kryetari i bashkisë nuk ka firmosur çfarë është kërkuar. Çfarë është kërkuar? Leje ndërtimi? Çfarë është kërkuar, zoti Dhuli? Patjetër special, shiko. Të themi të qartë. Në çdo rast të mundshëm bëhet fjalë vetëm për ndërtime, vetëm për mafien e ndërtimit, vetëm për leje ndërtimi. Nuk bëhet fjalë për asgjë tjetër. Pra, në Bregdet, në Bregdetin e detit jon, nuk citohen si oligark, po citohen si mafia e ndërtimit. Ata të cilët janë grabitës pronash, quhen mafia e ndërtimit këtu, nuk quhen oligark. Sigurisht zonja Bala ka detyrën në këtë rast ndaj publikut, ndaj banorëve të bashkisë të tregojë arsyet e vërteta se pse Edi Rama i bëri daljen. Do të thënë pse Edi Rama bëri luftë për ta çuar aty dhe brenda 60 ditësh e largoi. Dhe kur e largoi në kulmin e sezonit turistik, në një kohë që bashkia duhet merret të bëj gati sezonin turistik sepse jemi në muajin qershor, bashkia i Marsit administron 70% të detit jon. Mbi 30 kilometra vi bregdetare, jo pak. Pra, nuk po flasim për një bashki do si do, por po flasim për një bashki që ka e rrit e kësoj mbi 30 kilometra plazhe. Bashkia i Marsit dhe po dhe sot është në situatën që është sepse Edi Ramës nuk i pëlqej ka kryetaria e vet sepse vetë zgjodhi. Por e rifleksoj, zonja Bala nuk do ta merrte fare atë post, nuk do ta kishte pranuar sepse nuk ishte e saj, nuk ishte e Partisë Socialiste. Mori një post që nuk i takonte. I takon Partisë Demokratike si koalicion fitues ajo bashki. Po. E kemi fituar me vot. Dhe nëse un jam i çmendur dhe nëse 4000 të tjerë si un janë të çmendur, kemi të drejtën tonë të jemi të tillë sepse kushtetuta nuk njeh një verdikt më të rëndësishëm sa vota. Nuk mundet që ta mbash bashkinë në artifice ligjore. Ju pyes pak, zoti Dhuli, dhe për një tjetër moment, opozita në Tiranë, nuk e di, ju mund të ma konfirmoni këtë, ose mund të ma hidhni poshtë, duket në fakt apatike lidhur me këto zhvillime në Himar, edhe pse bashkia aty kalon dorë pas dore te kryetar të komanduar. Si e shpjegoni ju këtë qëndrim? Ah, atëre, më futen në një temë në fakt që jam shmangur për një vit e kusur. Po ndoshtë ashtë një të këthejmë përgjigje, po, se realisht shkoj gjatë, po themi kjo histori, po. Jo, pa tjetër, unë jam shmangur në më shumë se një vit, po me sa duket ka momenti tani. Partia Demokratike në qarkun e Vlorës ka qenë jetim për 4 vjetë. Drejtuesi politik i Ivni, Bujar Leskaj, nuk ka arrur asnjë ditë në zonë, asnjë ditë në fushat. Nuk e di për cilën arsye Berisha e la prap kryetar qarku, të deleguar qarku, po është një person i cili nuk ka arrur asnjë ditë në fushat. Asnjë ditë në zonë pasi kemi fituar bashkinë. Ne nuk kemi deputet zone për shkak se deputeti i kësaj zone është i përket Partisë Demokratike Zyrtare dhe sigurisht që kanë qasjet e tyre. Zonjës Zhupa ja kanë ndaluar të hyjë në zonën tonë në bashkinë e Imarës për të qenë pranë banorëve, pra është një çmenduri e paimagjinueshme. Domethënë, na thonë ne si struktura Partisë Demokratike hyni në fushat dhe nga ana tjetër drejtuesi politik nuk vjen në fushat. Do me thënë, drejtuesi politik i Partisë Demokratike, Bujar Leskaj, po, nuk ka ardhur asnjë ditë në këtë bashki prej 2021-shit. Ju duhet a keni një sqarim për këtë, zoti Dhuli, e kam fjalën pse, a ka ndonjë, po themi, po aludojmë tani marrëveshje me majorancën që bashkia e Himarës të jetë në këtë gjendje të paktën për sa i përket rëndësisë edhe vëmendjes së dhënë nga eksponent politik? Do doja mos ta besoja që ishte kështu. Do doja t'ja faturoja më shumë apatisë Partisë Demokratike në qendër Rrumballanës që gjendet ajo prej 3 vitesh në një shkatrim total, sepse në të gjitha rrethanat, nëse do të ishte një pazar, do të ishte diçka e neveritshme, sepse i bie që Partia Demokratike fut ne si struktura lokale në fushat dhe nga ana tjetër në qendër i bie që të na shes, po unë s'dua ta besoj që mund të jetë kështu. E ka më të lehtë të pranoj që Partia Demokratike edhe e kompleksuar për shkak të rrethanave geopolitike të cilat ndërlidhen diku në mënyrë të tërësort, po si do qoftë ndërlidhen me Himarën,
Dhe për t'ju shmangur këtij debati, që ne ju kemi ditë personale, është një debat i idiot, se Bashkia e Marrë ka 21 fshatra, ku 18 prej tyre janë 100% shqiptare. Do të thënë, Partia Demokratike në këtë rast duhet të dalë zot votuesve të saj. Për turpin e saj në këtë histori, nuk i ka dalë zot. Dhe eri theksoj, jemi të lënë jetim. Unë e them me humor, në fakt dua ta trajtoj me humor, që më kanë lënë jetim prindrit prej disa muajsh, po partia më ka lënë jetim më herët. E trajtoj me të qeshur një situatë që nuk është për të qeshur në fakt. Prej 4 vjetësh, Partia Demokratike në qarkun e Vlorës nuk ka drejtues politik, sepse drejtuesi politik i saj nuk ka ardhur asnjë ditë në fushat. E imagjinoni tani që në krahun tjetër të fushatës është Blendi Klosi, numri 2 i Partisë Socialiste, janë oligarkët, është deputeti Vullnet Sinaj, është Veteti Rama, është Damian Gjiknuri si origjina kësaj zone, ndërkohë ne, zyrtari më i lartë politik i Partisë Demokratike, jam unë, dhe kryetaria lokale. Merreni me mend domethënë se si na kanë lënë në këtë futë terren. Ju falenderoj për kohën, zoti Thule. Faleminderit dhe juve prapësinë.